Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjafton vetëm një lugë vaj ulliri dhe zhdukni rrudhat për një ditë, jasi ta përgatisni. Kombinimi i limonit me vajin e ullirit janë një kombinim i famshëm për të stimuluar dobësimin. Këta dy përbërës natyral e ndihmojnë trupin tuaj të nxjerrë të gjitha toksinat nëse konsumoni një gotë çdo ditë. Përveç përfitimeve të brendshme që sjell kjo pije, ju mund ta përdorni atë edhe për trajtime të jashtme. Limoni dhe vaji i ullirit janë një mënyrë shumë efikase edhe e trajtimit të problemeve me lëkurën. Prandaj ne ju sugjerojmë një metodë natyrale të trajtimit të lëkurës me anë të këtij kombinimi perfekt. Vaji i ullirit është i mbushur me antioksidantë si vitamina A dhe E. Ndihmon në pastrimin dhe në rikuperimin e fytyrës së dëmtuar nga aknet, dielli, tymi i cigareve apo faktorë të tjerë të jashtëm. Vaji i ullirit gjithashtu funksionon si një zbutës natyral, duke i lënë poret tuaja të pastra që mban larg krijimin e akneve. Është i këshillueshëm për fytyra delikate pasi do t'i jap fytyrës tuaj një ndjesi pastërtie dhe butësie të mrekullueshme. Lëngu i limonit është një ilaç natyral i cili ndihmon në mbylljen e shenjave që shkaktojnë aknet. Nga ana tjetër, gjithmonë duhet të dini se ngjyra e lëkurës tuaj do të jetë akoma edhe më e bardhë dhe më e ndriçuar për shkak se limoni do të sigurojë një pastrim tepër të thellë të saj. Përzierja e këtyre dy përbërësve do të sigurojë tërësisht efekte pozitive në lëkurën tuaj. Përbërësit që do t'ju duhen janë 2 luggjelle vaj ulliri. Kombinojeni që të gjithë këta përbërës në një enë të vogël dhe më pas trazojeni mirë. Aplikoni në fytyrë të pastër dhe në qafë duke shmangur zonën përreth syve. Lëreni që të veprojë për të paktën 25 minuta. Gjatë kësaj kohe siguroni që të vendosni një peshqir rreth qafës për të evituar ndotjen e rrobave nga maska. Më pas, ajo çfarë duhet të bëni është që ta lani fytyrën tuaj me ujë të ngrohtë dhe thajini me kujdes me një peshqir tepër të butë. Më pas aplikoni kremin tuaj të përditshëm të lëkurës. Maska me kos e cila zhduk rrudhat për vetëm 15 minuta. Kosi nuk është vetëm një produkt i shijshëm dhe plot vlera për të konsumuar kudoherë. Janë pikërisht këto vlera ato që e bëjnë kosin një produkt cilësor edhe në përmirësimin dhe shëndetjen e lëkurës në qoftë se ju do ta përdorni atë si një maskë. Pa nevojën për t'i shtuar as edhe një përbërës tjetër, kosi kthehet në maskën më ekonomike, me përfitime të jashtëzakonshme dhe të mrekullueshme. Sipas ekspertëve, ju duhet të dini se mineralet dhe vitaminat të cilat gjenden te kosi i japin lëkurës së fytyrës një rigjallërim dhe një shkëlqim të menjëhershëm. Sipas këtyre të dhënave janë pikërisht këta përbërës të cilët ndikojnë në shëndetjen e lëkurës. Zinku është i njohur për vlerat e tij antiinflamatore dhe nxit rigjenerimin e qelisave të lëkurës, si edhe nga ana tjetër balancon gjëndrat yndyrore të cilat shkaktojnë krijimin e akneve. Sipas ekspertëve, të gjithë e dimë se kosi përmban kalcium dhe ky mineral është përgjegjës për hidratimin dhe parandalimin dhe krijimin e akneve. Vitamina B nga ana tjetër e bën të mundur edhe mbrojtjen e lëkurës dhe qelizave tuaja nga radikalet e lira, si edhe nxit prodhimin e yndyrave të shëndetshme. Acidi laktik është një nga përbërësit më kryesor të kosit dhe ai gjendet me shumicë tek shumica e produkteve të lëkurës. Funksionon gjithashtu si një agent kundër rrudhave dhe plakjes së lëkurës. Por njëkohësisht, veprimi kryesor i këtij acidi është parandalimi i prodhimit të enzimës tirosinaz, e cila nga ana tjetër nxit edhe prodhimin e melaninës.
Sipas ekspertëve, lëkura juaj në këtë mënyrë do të jetë më e bardhë dhe më e pastër. Si të përdorni kostin për lëkurë? Mjafton që një filxhan kafeje të hidhni 2 deri në 3 lugë çaj me kos dhe ta përzini derisa të formohet një masë e plotë. Sipas ekspertëve, ju duhet të dini se masën ju duhet ta vendosni në fytyrë, por duhet të tregoni kujdes në të gjitha zonat problematike si për shembull qafën, sytë dhe gojën. Ju këshillojmë ndërkohë që të lyeni fytyrën dhe ta masazhoni atë me lëvizje rrethore për të nxitur edhe qarkullimin e gjakut. Sipas ekspertëve, kosti do të fillojë dhe do të ngurtësohet pas 5 minutash duke krijuar një maskë të mirëfillt. Lëreni maskën për rreth 15 minuta dhe më pas mjafton që të njomni pak duart tuaja me ujë dhe përsëri ta fërkoni fytyrën derisa shtresa e kostit të thërmohet. Kështu ju do të largoni të gjitha qelizat e vdekura dhe papastërtitë të cilat janë akumuluar në poret e lëkurës gjatë ditës. Kosti përmban baktere të cilat të luftojnë të gjitha papastërtitë e mbledhura në lëkurë nga faktorët e jashtëm, por gjithashtu ju do të parandaloni edhe krijimin e akneve si rezultat i infeksioneve dhe poreve të mbyllura nga papastërtitë. Më pas ju duhet që ta shpëlani lëkurën me ujë të bollshëm dhe fshiheni atë lehtë me peshqir. Nëse keni një fytyrë të ndjeshme, ne ju sugjerojmë që thjesht ta shpëlani fytyrën tuaj me ujë të bollshëm. Sa shpesh duhet ta përdorni kostin për lëkurën e fytyrës? Për personat me lëkurë të yndyrshme, është e këshillueshme që të përdoret për çdo ditë për të patur rezultat, ndërsa ata të cilët kanë një lëkurë tepër të thatë mund ta përdorin 2 apo 3 herë në javë. Sipas ekspertëve, mund të përdorni dhe vaj të arrës së kokosit. Me këtë vaj, ju mundet që të masazhoni zonën e rrudhave duke kryer lëvizje rrethore. Pas masazhit, ju mundet që ta mbani vajin në lëkurë për gjatë të gjithë natës. Kura duhet përsëritur çdo mbrëmje. Vaji i arrës së kokosit i jep lëkurës tuaj një shkëlqim tërësisht natyral dhe zbeh rrudhat. Uthulla e mollës. Përzini një lugë gjelle me uthull molle dhe gjithashtu një lugë gjelle me mjalt. Aplikojeni maskën në lëkurë dhe në qafë. Mbajini për 15 deri në 20 minuta dhe më pas shpëlajini me ujë të vakët. Këtë maskë duhet që ta bëni të paktën 2 herë në javë. Uthulla e mollës ruan ekuilibrat e pH-it, ndërkohë që mjalti i jep fytyrës tuaj shkëlqimin rinor. E bardha e vezës. Rriheni të bardhën e një veze dhe më pas vendoseni në lëkurë. Prisni sa të thahet dhe më pas shpëlajini me ujë të vakët. Kjo maskë e përshtatshme për lëkurat me yndyrë duhet bërë 2 herë në javë. E bardha e vezës e tendos lëkurën dhe zbeh rrudhat. Avokado. Tulin e avokados ju mundet që ta shtypni në një mikser dore dhe maskën ta mbani në fytyrë për 20 deri në 30 minuta. Kjo maskë duhet bërë deri në 2 herë në javë. Avokados zbut rrudhat dhe i jep lëkurës tuaj shëndet, gjallëri dhe shkëlqim. Aloe vera. Përzini një lugë gjelle me xhelin e aloe verës me të bardhën e një veze. Maskën mbajini për gjysmë ore dhe më pas shpëlajini me ujë të vakët. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultoni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.